Pas fushatës së sulmeve kundër emigrantëve shqiptar dhe deklaratave në kufit të racizmit, qeveria britanike duket se ka filluar të ndryshojë mendje. Një raport i Komisionit të Punëve të Brendshme në Parlamentin Britanik, publikuar nga BBC, thot se shqiptarët mund të ndihmojnë në plotësimin e nevojave për krah pune të ekonomisë angleze. Raporti sugjeron promovimin e fushatave në Shqipëri, por edhe vende të tjera të vizave të përkohshme të punës, veçanërisht për sektorët të cilët përballen me mungesa punojësish. Sipas raportit, kjo do të ndalonte edhe fluksin e emigrantëve të paligjshëm. Ka arsye që të promovohet në mënyrë më aktive në Shqipëri, por edhe vende të tjera, dhënia e vizave për punojësit e përkohshëm në sektorët ku Britania përballet me mungesë të forcës punëtore, si bujqësia apo ndërtimi për shembull, thuhet në raport. Kryetarja e Komisionit Diana Johnson paralajmëroi qeverinë britanike se shqiptarët do të vazhdojnë të joshen nga Britania për sa kohë ajo ofron vende pune me rroga më të larta dhe mundësi më të shumta për ta. Mbretëria e Bashkuar duhet të shohë mundësinë se si mund të përmirësojë skemat e vizave për të mbushur nevojat për staf dhe aftësi në ekonominë e saj, duke i ofruar shqiptarëve një mundësi për më shumë të ardhurat në mënyrë që të përfitojnë të dyja vendet, deklaron Johnson. Deputetët rekomanduan që qeveria të promovojë vizat e punës sezonale në bujqësi dhe ndërtim për t'u dhënë më shumë shqiptarëve mundësinë të vinë në Britaninë e Madhe pa bërë kalime të paautorizuara në kanal. Ajo thotë gjithashtu se duhet vendosen masat e duhura mbrojtëse përpara se çdo viktimë trafikimit kthehej në Shqipëri dhe rekomandoi që Britania të mbajë lidhje të forta me qeverinë e vendit. Javën e kaluar në Kent, kryeministri britanik Rishi Sunak tha se plani i tij për të trajtuar migracionin po përparon, por ka punë për të bërë. Ai tha se një marrëveshje me Shqipërinë për kthimin e emigrantëve kishte çuar në kthimin e 1800 personave dhe kjo kishte një efekt parandalues. Një zëdhënës i Home Office tha se përparësia e kësaj qeverie është ndalimi i anijeve. Vitin e kaluar 28% e atyre që mbritën me varg të vogël në Britaninë e Madhe ishin nga Shqipëria, një vend i sigurt evropian dhe aleat i NATO-s, duke vendosur tendosje të mëtejshme në sistemin tonë të azilit. Ne kemi punuar ngushtë me qeverinë shqiptare për të përçarë bandat kriminale dhe për të penguar migrimin e paligjshëm. Në 5 muaj deri në fund të majit, mbërritjet e anijeve të vogla shqiptare janë ulur 90% krahasuar me vitin e kaluar dhe kemi kthyer 1800 emigrant paligjshëm dhe kriminal të huaj. Kthimi në Shqipëri fal ndryshimeve në sistemin tonë të azilit, ne kemi kaluar nga pranimi i 1 në 5 kërkesa për azil shqiptar në vetëm 1 në 50 në përputhje me vendet e tjera europiane, tha ai. Numri i emigrantëve shqiptar që hyn në mënyrë të paligjshme në Britani shkoi nga 800 në vitin 2021 në 12300 vitin e kaluar, por këtë vit pas marrëveshjes mes qeverive të dy vendeve për kthimin e shpejtë të emigrantëve shqiptar mbrapsht, shifrat kanë shënuar sërish rënje të ndjeshme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.